Blerja, nuk është blerja është hapur. Është mëkat moj ta bësh për të kiosk si nësi jo, Petro, jo, Petro, unë të dera ju guxonit hapni mbledhjen, po kush jeni juve më? Po guxuam, po guxuam, tani ta jemi guxuar. Tani këtu guximin ton mund ta gjykosh më vonë, jo, po kjo ka ndodhur. Ti s'e bë dot. Nuk je sa ti je mund. Ti nuk e shbë dot. Sa ti je mund. Po se je fort. Sa ti je mund këtu do ta drejtoj ju. Se je fort apo çfarë? Jo, jo, ma e komisioni është vendimarrës. Sa ti je mund e drejtoj unë. Drejtuesi nuk ka asnjë vendimarrje. Drejtuesi i komisionit nuk merr asnjë vendim. Kur mos jem un. Kryetari i komisionit nuk merr asnjë vendim. Vetëm atëherë e merr kryetari. Lexo ligjin. Asnjë. Lexo ligjin. Ligji pra e thot. Ligji thot. E po mirë, çfarë them? Është drejt kryetari, po, e mbledh kryetari. Jo, ka thirrur 1-4 tan këtë. Kryetari e drejton kryetari. Në ka thirrur 1-4 telefonin kryetari. Ja drejton kryetari. Ja drejton komisionin kryetari. Ja drejton komisionin. Ke gabim? Patjetër. Po, një katërta nuk është komisioni. Plarenti e miraton, Plarenti e mbledh, edhe i vën rresh deputetët. Jo, jo, dali të shpitarit që ta hap mbledhjen. Ti do të thotë që do zona lësh të bëjmë mbledhjen ne? Jo, jo, do hap mbledhjen në mënyrë siç e përcakton rregulloria. Ne jemi mbledhjen, ja, siç është edhe online. Nuk është hapur. Je online. Nuk është hapur, duke shkulur mikrofonat, duke shkulur mikrofonat. Zonj, ne duam bëjmë pyetje. Do dali të shpitarit? O zonj. Po jo pra s'është hapur. Unë të dera sa ato ditës. Ne e kemi ratuar për zërbalet. Kur kemi shmur ose kur vdes un, atëre zon, ja ku je, në drejtim je. Ja ku je, pra në drejtim je. Ndryshojnë koordinatat nga para tani, dhe pas dhe. Jo. Pra ndaj është dera. Si pas regulores. Pra ndaj existon të vendos shumica. Nuk e vendos shumica e komisionit. Nuk e vendos shumica, e ka regullu ligjita. E vendos shumica. E ka regullu. Jo, jo, jo. Ligji, pra ndaj nuk e ka lënë një personi, se është organ kolegial. Vendos shumica. Nuk mund të vjetë, se që i bjetë, se vim në bëhet i vetë në komisionin, edhe ne s'po vim fare. Ky edhe ti vjen me emrin komisioni Vokshi. Komisioni Vokshi, kur të bësh komisioni Vokshi, komisioni opozitës. Jo, s'është i opozitës, s'është i parlamentit, nuk është. Jo, nuk është i pëlqen. Nuk është i opozitës, s'është i parlamentit, se ndryshe s'kishim ç'a bënim ne këtu. Ndryshe nuk votojnë seancë plenare, është votuar seancë plenare me shumicë të dy krave. Ne kemi shumicën komision, ne nuk kemi kot këtu. Ne kemi shumë keq për ty, realisht. S'ka problem, vije keq se mund nuk vije fare keq se ti vije keq. Po çështja është komisioni në mënyrë flagrante. Ne duhet të punojmë. A ke ardhur për një urdhër politike që kanë dhënë? A ke ardhur gardon për të penguar deputetët? Që ta hapje ti, po jo, nuk e hap dot. Ti ke ardhur për të punuar apo ta prishur? Nuk e merr dot drejtimin e një komisioni apo do ta bësh mbledhjen? I cili drejtohet nga opozita. E di si në ciklet se ke vendim politik tjetër. Dhe nuk as nuk e bë dot, pas do më na lënë asnjë. Kam qenë te dera për ta mbledhjen. Ti s'ke ardhur për ta mbledhjen, ti ke ardhur për ta prish mbledhjen se nuk e do ta bësh mbledhjen. Se do ta bësh mbledhjen bazuar në vendimet partiake. Jo, unë ika se unë nuk thash edhe herë. Unë nuk punoj në xhungël, unë punoj në kuvend. Po pra, ika se ti zot rrote i bie tavolinës kështu. Ja, ti deputeti kuvendit, ti profesor, ish ministri, ti ish ministri i shtetit shqiptar, i bie tavolinës kuvendit kështu. Unë nuk punoj ashtu. Nëse ti je mësuar punosh ashtu, ti punon duke vjedhur. Jo. Po ti punon duke vjedhur. Hajde shihim në gjykatë. Nuk i bie kësaj. Atë hajde në gjykatë me mua se je zonja ti. Hajde pra si inxhinier që je në gjykatë, ma provo atë. Hajde, po ke këllçe. Hajde në gjykatë. Jo, ti pra ti. Jo, ti mor se ti po deklaron. Apo deklaron publikisht pra. Hajde pra mbaj fjalën. Se ne ta kshu. Tu ke mikrofoni, tu ke mikrofoni i ta. Atje ku shkon gjyqtari, aty pastaj fillojnë SMS-t. Jo pra, hajde pra, atje ke gjyqtari. E shife. O zonë, jeni në një krizë, jeni në atak paniku, seriosisht. Ka që pa personalitet jeni? Qo, tërgoj. Po jo pra si tërgoj, nuk i tërgoj për shakun tim, se për ju i meritoni. Tërgoj, mos i përmënd, po tërgoj. I përmënd që shkeme të, se jeni këshu, jeni aty ku jeni. Edhe poplë shqiptarë di, dhe ju shef se qa jeni ju. Po pa tjetë, sigurisht, edhe pra ndeja mund këtu ku jam. Prandaj jam këtu ku jam unë. Prandaj populli shqiptar na vë këtë krah dhe jo na atë krahun tuaj. Shqyr që si jemi te ai krahu i akuzuesve, vjetëve, ajdutëve kriminalëve. Dhe do jemi kur? Fatmirësisht, fatmirësisht kemi kushtetut. Kemi kushtetut dhe nuk e përcaktoni dot korrupsionit madhor. Fatmirësisht jeni te krahu i korrupsionit madhor se jemi nuzi të demokracisë. Jo, jeni nongrata të gjithë. Ne sot jeni nongrata të gjithë. Ne jeni nongrata të gjithë. Ne jeni nongrata të gjithë.
gjithë ne këtu treguar vendin, populli, siç u kanë treguar edhe Bashkimi Evropian dhe Bashkuat Amerikës. Ishte fati në dorën tuaj, fati jon, ne do ishim rrahur siç ishim në janë rrahur 96-ën, do ishim vrarë në bulevard siç u vran 4 veta, do ishim gjithë në burg këtu. Po fatmirësisht, fatmirësisht nuk kemi në dorën tuaj. I vrau Edi Rama. Shkoni te Edi Rama. Kërkoja një Edi Rama fiks këtu. Sepse po pra, gjykata e Strasburgut këtë thotë si vrau Edi Rama. Po nuk e lexon atë ti. Lexon Edi Rama. Ti lexon vendimin e Partisë Demokratike. Ato vendime të Strasburgut nuk lexon ti. Pra, sigurisht po të ishte fati në dorën tuaj, ne këtë gjithë këtu do jemi në burg. Po fatmirësisht se ka në dorën tuaj. Do jeni se ka dhënë popull shqiptar, po nuk e dalloni. Vetëm ju s'keni drejt morale për të folur për abuzim. Se keni vrarë 28 veta në Gërdec dhe 4 veta në bulevard. Ju nuk flisni dot për me bë moral kuj. Ju nuk i bëni moral dot kuj. Sepse ne mund të bëjmë shumë çka, po nuk kemi vrarë njerëj. Ju keni vrarë. Dhe prandaj shqiptarët nuk e harrojnë këtë gjë. Edhe do t'ju lënë aty ku jeni, aty do rrini. Ju po vrisni njerëz çdo ditë. Jo, nuk vrasim askënd. Ja, askënd. Shko te ekologjiku. Po, po, patjetër. Vrasje në masë keni. Po, sipas jush. Vrasje në masë, te ekologjiku. Sipas jush, siç doli edhe ke komisioni.